Ja çfarë po ndodh në Durrës, policia bën lëvizjen e fundit ndaj Dajës. Arestimi kosovarit Ragip Hajdini, një nga personat e dyshuar për grabitjen e Rinas, ka çuar policinë dhe krimet e rënda në shtëpinë e tij në Durrës, me qëllim për të gjetur prova si dhe paratë grabitura. Sipas hetimeve, Hajdini është njohje e vjetër e Admir Murataj, i ekzekutuar në ngjarjen e 9 prillit. Murataj por dhe Klement Çala kanë lidhje të hershme me Kosovën. Kjo është dhe një nga arsyet përse mendohet që një nga mjetet që u përdor gjatë grabitjes u sol nga Kosova. Po kështu mendohet që Hajdini së bashku me Murataj dhe Çalën konsiderohen si personat që kanë organizuar të gjithë grabitjen. Ndërkohë që në kërkim është një person me pseudonimin Tani si dhe vëllezrit Eldi dhe Klement Çala.